Tani është momenti final, këtë kryetari i bashkisë, zotin Ilir Hoxha, të dërzoj çmimin e parë që jepit grupit folklorik Zëri Llapushës, Malishe. Atëherë çmimi para shkon për Zëri i Llapushës, Malishev. Për vlera të trashëgimisë së përhershme folklorike dhe interpretim në nivel shumë të lartë artistik në festivalin e dytë folklorik kombëtar Folk Krosi 2019. Takzoni dhe miru takofshim në festivalin e ardhshëm në 2020, ndoshta me një premtim, jo këtu si që jemi sot, por në një ambient kulturor të cilin e dëshojmë të gjithë. Falënderit gjithë, falënderit grupe artistik, edhe dëshiroj që herës tjetër të kemi më shumë grupe se sa sot. Falënderit dhe herë. Falënderit juris, profesor, falënderit. Takzoni. Atëherë, çmimet e tjera dhe tepet e këdreka, mirë pafshim festivalet e tjera dhe mbyllim me njoftim të antarët juriz Aziz Bytyç. Ikli Punavi, ky manifestim që ti e organizove për herë të dytë në Klasin e Bukur, në këto Alpë Shqiptare, une po ju njoftoj se nga këtu për nder të festës së pavarësisë së Shqipërisë, do të mbahet një koncert, mbahet kombëtar i ansamblit të përgjithshëm të trojave shqiptare, ku do të mirën këngëtarët më të mirë të udhëtojnë për në Gjermani. Urime dhe suksese për punën, këtë punë, qaq madhështore që përbën Ikli Punavi së bashku me antarët e shoqërisë Petar Bra. Një pas.